Perëndimi do të hyjë në luftë drejt për drejt me Rusinë nëse do të lejojë Ukrainën të sulmojë tokën ruse me raketat me rreze të gjatë veprimi që ai vetë ja ka siguruar. Në komentet më të ashpra deri më tani mbi këtë çështje, shefi i Kremlinit Vladimir Putin paralajmëroi konflikt të hapur me argumentin se të dhëna satelitore për shënjestrim dhe programet për rrugët e fluturimit të raketave do duhet të kryeshin nga personeli ushtarak i NATO-s, duke qenë se Kievi vet nuk ka mundësi ta bëjë një gjë të tillë. Nuk bëhet fjalë thjesht dhe vetëm për ta lejuar apo jo regjimin e Ukrainës të godasë Rusinë me këto armë. Çështja është, a të merret vendim për t'i lejuar apo jo vendet e NATO-s të përfshihen drejt për drejt në një konflikt ushtarak. Nëse vendimi merret, kjo do të nënkuptojë një përfshirje të drejt për drejt të vendeve të NATO-s, Shteteve të Bashkuara dhe vendeve europiane në luftën në Ukrainë. Një gjë e tillë natyrisht do ta ndryshojë dukshëm natyrën e konfliktit. Rusia shtoi Putinit do të detyrohet të marrë vendimet e duhura bazuar në kërcënimet e reja, pas qaruar sa kaq se për çfarë masash bëhet fjalë. Moska ka nisur ndërkohë një kundërofensiv në rajonin perëndimor rus të Kurskut për rimarrjen e territoreve të kontrolluara atje nga Ukraina. Ministria ruse e mbrojtjes pretendon se trupat e saj kanë arritur që brenda 2 ditëve të rikthejnë kontrollin e 10 fshatrave, teksa konfirmoi kundërofensivën e Rusisë presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky në sfondin e kësaj gjendjeje ushtarake, i akuzoi aleatët perëndimor se po e zvarrisin mbështetjen për vendin e tij.